Po shikoni, kemi të bëjmë me KFOR-in, kemi të bëjmë me NATO-n, kemi të bëjmë me bashkinë ndërkombëtare, të cilët për të mirë besoj janë të liruar nga emocionet në këtë situatë dhe dëshirojnë që të kenë të qarta faktet. Mirë po, në momentin kur ndodhi reagimi ishte i fuqishëm, ishte i drejtë dhe ishte në drejtim të asaj që është pohuar nga ana e Kosovës në vazhdimësi. Ajo që pëlec duhet të lirohen, që pëlec janë rrëmbyer dhe tani në këtë moment është më pak e rëndësishme cilat janë detajet të cilat mund t'i komentoj ose jo KFOR-it, duke mos tentuar të bëj avokatin e KFOR-it, unë besoj që ajo që është rëndësishme së parë në këtë moment ku ne po flasim, është që policët e rëmbyer të lirohen sa më shpejt dhe të kthehen tek familjet e tyre. Pastaj detajet e kësaj mund të adresohen më vonë, por shtensionimi mund të filloj vetëm pasi që të lirohen policët e arrestuar në veri të vendit. E kuptoj, mendoni se deri atëherë edhe zoti Kurti nuk do të ketë një përgjigje për takimin e Bruxellit? Po nuk e di, zotin Kurti është vështirë që ta racionalizojmë në veprimet e tij, sepse po ta racionalizonim nuk besoj që do të kishim mundur të paramendojmë që një kryeministri i Kosovës vjen në një pozicion të tillë në raport me bashkinë ndërkombëtare, në posaçërisht me Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi që kemi Kosova ka ndërtu një histori të koordinimit e të bashkëndimit të veprimeve me këta alat ndërkombëtar që kanë qenë kyç në lirinë, por edhe në shpallin e pavarësisë vendin tonë. Prandaj edhe në këtë moment është e paqartë se çfarë do të bëjë zoti Kurti. Ne besojmë që është e drejtë që t'ju përgjigjet ftesave për çfarë do takimi ose çfarë do konsultimi i cili iniciohet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, sepse ne mund të kontribuojmë në shtensionim vetëm përmes koordinimit dhe përmes dialogut.